ta ke qetësuar. Gjithsesi ne kemi edhe tjera dinamika në shtëpi, ajo që unë do ndalesha momentalisht është tek Artmotion. Ndërkohë në Artmotion vazhdoni të shikoni dy kanalet Big Brother VIP Kosova Live 24/7 në pakot në ofertë ekskluzive. Vizitoni pikat e shitjes Artmotion apo thirrni në 0800 20 500. Kemi një moment shumë delikat. Flitet për kutit e fatit, ato të famshmet që japin mundësi banorëve të kthehen një shans të dytë apo jo. A thoni vallë shtreguar zemërgjër vllai i madh këtë herë? Këto ta marrim vesh më njëherë pas publicitetit.